Që nga tani, Kosova do të jetë edhe eksportuesve e këpucëve në Evropë. Destinacioni ku 18.000 palë këpucë do të eksportohen është Franca. E ky është kontingenti i parë në këtë shtetë e Evropës. Ahmet Kuqi, drejtori fabrikës Solid, tha se për Francë do të nisën 18.000 palë këpucë nga modelet të ndryshme, duke shtuar se kualiteti me të cilat prodhohen këto këpucë është i nivelit lartë. Po, këtu normal që ne shkojmë me mazha më të vogla, ku i përshtatemi standardit tonë të Kosovës. Janë çmimet më të ulta, normal. Kurse është ai kvalitet, domo nuk ka diçka të veçantë, domo nuk ka diçka të veçantë që prodhojmë për Franca, për Italia, diku tjetër. Agim Shahini, kryetari i Aleancës Kosovare të Biznesit, deklaroi se ka pak kompani në Kosovë që eksportojnë në shtetet e bashkimit evropian, dhe arsyeja si pas ti nuk është kualiteti, por politikat fiskale të cilat janë tejet diskriminuese dhe i prodhimit vendor, dhe kjo bënd të pa mundshme të merën tregje në vendet e BE-s dhe në region. Ministria e Financave dhe Qeveria Kosovës kanë obligim që krijojnë politika konkurruse, të imbrojnë prodhuset vendor, të josh investitor të huaj dhe jo sukun vitin e kaluart na ikon më shumë se 39% të investitorve e të kemi investime më shumë se 120 milion më pak. Fabrika Solid ka një kapacitet prej 150 punëtorve.